Qytetarët e Republikës Kosovës, për shkak se juve deputet me spiut drejtona, me qenë se se meritoni edhe sjeni til, kur u patmiratu rezoluta në këtë kuvend të Republikës e Kosovës, që e nisi dialogun politik, atëherë ne e patëm qujtë këtë rezoluta që është rezoluta të tripë të Kosovës dhe Serbisë. Edhe ja tash ku jemi në këtë pikë, kur ju keni nështru se cili prej jush qafën ndaj kërkesave të Serbisë edhe pushtetit të Serbisë në Kosovë. Edhe tash po shitni thuti nuk po e dim se çfarë po bën marrveshja. Marrveshja e dim fort mirë çka bën Arben. E dini edhe ju fort mirë të LDK-s, e dini edhe ju fort mirë të PDK-s, edhe ju të AK-s, që marrveshja përfundimisht e etablon ndarjen e brendshme të Kosovës në baza etnike përmes krijimit të asociacionit pra këtij rajoni autonom për brenda Kosovës, i cili do ta ketë përveç pushtetin ekzekutiv, do ta ketë edhe buxhetin e vet paralel në atë që po quhet fondi zhvillimit. Pra kjo ndarje Kosovës nuk është tash duke u fshehur nga askush, është shumë e qartë. Pra, tu jemi në një situatë ku ju s'po doni ta kuptoni, jo që është vështirë ta kuptoni. Çështja e dytë, kjo marrveshje e amniston pushtetin kriminal edhe ilegal të Serbisë në territorin e Kosovës. Përmes amnistimit, kjo edhe legalizon atë dhe formalizon praninë e tinë atë. Pra në vend që strukturat paralele të shpërbëhen, në vend që atyre t'ju ndërprehet financimi, çfarë po ndodh është që ato po ribëhen për brenda strukturave të policisë së Kosovës, të gjyqësisë së Kosovës, madje dhe të agjencisë së inteligjencës së Kosovës dhe nga financimi nga Serbia po kalojnë në financim të Kosovës. Pra tash etutje Kosova me buxhetin që do t'ja ndonë detyrimisht asociacionit do t'i financoj strukturat ilegale të Serbisë, këto strukturat që kanë vrarë shqiptar, që i kanë dëbu shqiptar për pjesë veriore, që kanë vrarë Selver Haradinajn, që kanë vrarë Enver Zymberin dhe që i kanë bërë të gjitha ato krime kundër shtetit, kundër pronës private dhe kundër njerëzve në veri. E keni parë që tash Nenad Gjurici i caktuar nga ministri i rendit dhe i përshëndetur nga kryeministri i Kosovës, si komandant rajonal i Veriut, është në të vërtetë një kriminal ordiner, i cili ka qenë i përfshirë në kontraband bashkë me Veselinovicin, kriminalin tjetër të Veriut, dhe i cili pashtu ka qenë pjesë e strukturave policore të Miloševićit, bashkë me vllahun e tij, që kanë marrë pjesë drejt për së drejti në rrahjen dhe në maltretimin e shqiptarëve të Kosovës gjatë vitit 1998. Dhe tash ky person, kryeministër, po të bëhet ose e ke bërë komandant të policisë së Kosovës. Në emën të patriotizmit tënë. Tjetra që pëndohë, marveshja e dezintegron Kosovën, nuk e integron verijën. Është gabim të mendohet, madje edhe turp, se si po e fthulni një gjatë tjilë. Për shkak se me marveshjen po krijohet asociacioni autonomi komunave, i cili jo që nuk po integron në komunat e veriut për brenda Kosovës, po po i që integron edhe ato komuna në jug të Kosovës, të cilat deri tash kanë qenë të konsideruara sikur disa komuna me shumicë serbe që janë përshtatur ligjeve edhe institucioneve të Kosovës. Pra asociacioni nuk është vetëm për katër komunat në veri, asociacioni është për secilin vend banim me shumicë serbe që do të antarësohet në këtë asociacion, dhe në këtë mënyrë do të sqerohet pushteti i Serbisë edhe në përpjesë tjera të territorit të Kosovës. Dhe për më tepër, asociacioni me këtë marveshje dhe me ligje që do të pasojnë, që do të ndryshojnë pasoj marveshje, është në fakt edhe më i fuqishëm se vetë Kosova. Për shkak se asociacioni me përfaqësimin e vetë që do të ketë në institucionet qendrore, me vendet e rezervuara që do t'ja garantoni edhe do t'ja rristi pakicës serbe, ai do të jetë përfaqësuar me të drejtë vetë brenda kuvendit të Republikës Kosovës, ndërkohë që institucionet qendrore të Kosovës nuk kanë të drejtë madje as ta iniciojnë procedurën e shpërbërjes së këtij asociacioni. Pra asociacioni do të jetë më i pavarur se sa që është vetë Kosova. Dhe çështja tjetër që po ndodh me këtë marrëveshje, e që besoj edhe ju e keni marrë vesh, është që këtu po ndodh suvereniteti i dyfisht mes Kosovës dhe Serbisë. Pra suvereniteti po ndahet në Kosovë mes pushtetit të Kosovës dhe pushtetit të Serbisë. Tash etutje asnjë vendim nuk do të mirret dhe nuk do të mund të mirret nga institucionet qendrore të Kosovës që nuk është në përputhje me kërkesat e Serbisë. Dhe në këtë drejtim Kosova tash etutje nuk mund ta merr as vendimin më të thjesht pa e pyetur pushtetin e Beogradit. Nëse doni fakte, referojuni datës së zgjedhjeve lokale, të cilën na e caktoi Dačići e smujtë me na e caktu presidentja që 4 muaj që është të bëjë diskutime. Pra po e shtini që apo ndodhë me marveshën Kosovës. Nuk mund të thuni nesë që valla se kemi ditë.
se tashmë i kemi sinjalet shumë të qarta, që në veri do të qeverisin kriminellet, ndërkohë që përmbi Kosovë do të qeverisin edhe kriminellet e Beogradit. Dhe kjo është shumë e qartë. E tash votoni ju marveshen, ratifikoni marveshen për hatër të Amerikës, për hatër të Britanisë, për hatër të shefit juj. Mi po ta keni parasysh që në këta nuk keni të e bo për hatër të qytetarëve Kosovës dhe jeni në kundërshtim me vullnetin e tyre edhe në kundërshtim me krejt sakrificën e këti populli për të shtirua njëre për gjithmonë nga Serbia. Sepse kjo marveshe po e këthen praktikisht Kosovën në tutelën politike të Serbisë. Dhe kjo është shumë e qartë. Një çështje tjetër, se u përmendu disa herë dhe disa herë keni përmend bashkësia ndërkombëtare, bashkësia ndërkombëtare. Sot është edhe një parlament tjetër që mban deri dhe ku do diskutohen edhe këto çështje. Edhe ju e dini shumë mirë cili është, është Bundestagu Gjerman. Bundestagu Gjerman sot do të kërkojnë nga qeveria e Gjermanisë që mos t'ia njoh, mos t'ia jap datën e saktë Serbisë për fillimin e negociatave për adherim në BE. Pa e ndryshuar ajo çështje ka shi Kosovës. Dhe tash ne jemi mbledh sot këtu në kuvendin e Republikës Kosovës, që të ratifikojmë një marveshje në mënyrë që edhe këtë pozicion mbrojtës për krahës që e ka Gjermania për Kosovën, na mi aminuate. Me i thonë që në fakt, mos u brengos të jo se puna është të mirë. Është më katë se si parlamenti i Gjermanisë po e përfaqëson një farë mënyrë më mirë interesin e Kosovës këtë drejtim, se sa që e përfaqëson ju deputet, e veç anërë që e përfaqëson kjo qeveri këtu që po bënë cëk, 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 cëk. Po është për t'ju ardhur turp se si po e pranoni këtë gjendje. Edhe është për t'ju ardhur turp se si keni kalu për mbi qytetarët e Kosovës që i tërhet zvarë policia Kosovës për me hy këtu në kuvend edhe me miratu këtë marveshje e cila po e këthen Kosovën në shtëpi.